Horoskopi ditor, 22 djetor, 2023. Parashikimi u edhe. Shenja e parë zodiakale. Dashi, mos i futni hundët aty ku nuk ju takon. Me që nëse jeni të intriguar nga një i panjor misterios, a i nuk ka ndërmën të zbuloj detajet e jetës private. Jepi një hapsirën që kërkon. Nëse kupton se jeni të besueshëm, do të mirë presë në retin e ti të brëndshëm. Kjo do thot optimizëm. Demi, jeni të bekuar me talent të jashtë zakonë shumë kreativ. Lënja e ti në gjumë është një gabimit mërë shumë. Duke vënë theksi në shumë dhe tyra do të minonit dëshirën të uaj për të kryuar. Fitimi parave për të paguar faturat është ditë e mirë, por nuk jeni në një makinë. Kjo do të thotë se duhet keni më shumë alternativa për vetën të uaj. Binyakët Për ju të dashur binyak, parashikohet se me gjithë e qëndrimi ju i zelëshëm dhe i punës është i admirueshëm, mund të keq interpretohet. Në vend që të derdhësh gjithë energjinë në një punë, balanconi jetën tuaj profesionale me atë personale. Planifikoni një udhëtim, takoni një mik për drekë ose kaloni natën duke lexuar një libër të bukur. Gafordja. Mos lejoni që krenaria të bëjë të mos pranoni ndihmë. Dikush që është ofruar për t'ju ndihmuar me një punë ose projekt familjar ose problem shëndetësor është i sinqert. Mos i ktheni këtë ofertë bujare sa më shpejt do të jeni gati me energji pozitive. Luani, ju mendoni se besimet tuaja janë shumë të larta ndaj të tjerëve. Kjo po situatën. Herën tjetër që të tundoheni për të gjykuar dikë, shtypeni këtë impuls. Në vend të kësaj, mbajini mendjen e hapur. Përshëndroni të gjërat që vlerësoni tek ky koleg ose i afërm. Kur ta kërkoni më të mirën tek të tjerët, me siguri do ta gjeni. Shpërfillni frikën dhe qëndroni besnik i idealeve që i japin kuptim jetës tuaj. Virgjëresha. Fokusimi në një analizim të tepruar të, të një problemi do ta bëjë atë që të më i vështirë për t'u kapërcyer. Mos u fiksoni për të peshuar anët pro dhe kundër të një vendimi. Nëse zgjidhni rrugën që po shkoni kundër logjikës, mos u shqetësoni. Ju do ta kuptoni shumë shpejt përfitimet e kësaj zgjedhje. Jeni të bekuar me një intelekt të prekt, por nganjëherë a i shkon kunder dëshqirave të uaja. Peshorja Momenti juaj të dashur peshore, thuet se do të keni një reks të tepruar për gjyrat materiale. Do të bëj që do tjetë me mbi vendosjen dhe nuk do tjeni shumë të kujdeshëm. Sa ka bëni që misioni juaj të jetë me i shkafët sa tjetë e mundur në të ardhën në afert. Nëse ju ka pësyt një sen të bukur dhe luksoz, do të tërhejsh zemrën tuaj uaj për dhe alternativat. Akrepi, Nëse ka në një gjështë ju u rejni e shajojët të qënurit të detyruar të luani si pas regullave, të undimi për të rebeluar e shifort, rezistojni ati, duke e vendosur veten si një lojtar e ekipi do të hap një rrugën e një jetet të lumdur dhe të shëndechme, në qofë në banes por dhe në aspektet të ndryshme tjetës tuaj, bënë një qmos për të akomoduar. Shqyqetari Për ju të dashur shqyqetarë thuet se nuk një afton të jënderoni të gjitha qëllime tuaja, ju duhet të nërmerë një hapa dhe të linja ato në praktik. Kjo dhe të thotë që mos të dëgjohë një kritiku në brëndshëm, refuzime për brëndryshime dhe të mbaj të mbërthyre në rethana të të tanishme. Në krau tjetër, i e pini vetës një shtytje dhe mos bën një azgjë për të uafruar qëllimit. Britsjapi Nërsa për ju të dashur Britsjap të uajat se i detë të uajat ndeshen ashë për me njerëzit në pushtet, mos të joni që kjo të pengoj të kryoni koncepte vizionare, ju ende nuk keni shumë praktik, por akraj do të jetë një situatë e cila do të jetë në mendjen tuaj dhe do të zbuloni mënyra për të kthyer ëndrat e pamundura në realitete të gjalla. Bëni një vesh shurdër dhe pas refuzimit do të keni një mbështetje shumë të madhe të mundshme e cila do kaloj perspektivën e ardhshme. Ujori, qëllimet nuk justifikoj mjetet. E thonë kjo ju jeni të të nduar të bëni diçka të fshet për të arritur qëllimet tuaja, uaja. Dersa kjo impuls është i kuptueshëm, ju duhet ta injoroni atë. Gjëja e fundit që dëshironi është të filloni këtë rrugë të rrezikshme. Reputacioni juaj nuk do të çrojë. Peshit. Kujdes nga tendenca për të ekzagjeruar. Jeni shumë të ngazëlluar nga një perspektivë re, por që nuk ka ardhur akoma dhe duhet vendosni energjinë tuaj për kthimin e një plani teorik të një projekti produktiv. Kjo mund të përfshijë kërkimin shkencor, kursimin e parave ose dhe gjetjen një hapësire pune. Për të fituar më shumë duhet bëni atë që është më shumë e nevojshme.